gji edhe me i thonë të rrit nera se kësha lonë. Ti Albinit të losë, po muj me i thonë. Po. Se po ka kundërshtar shumë tjera unë s'jam kundërshtari i atij që bën mirë për Kosovën. Qëto brona? Që kjo brona e Ujmonit që ja kanë pas bo tapi Rankoviqit këta komandanta komandanti i UÇK-s i Brujës me jarana të vetë. Shumë bre pe hedh akuza, po thu që bash aja? Kush tjetër ai ka thonë para më thonë unë ka thonë para media. Do me ja bo, do me ja kry amanetin Rankoviqit. Policia, Albert. Hajde. Gjero që është tunelin të një, Albert. Pa çfarë, tunelin. Po. Ja, o, që, ama, A po njëmi, Albert, na? E po mirë. Apo, Fol pasali ishti se mirë. Po, tham, a, Po. Policina, Po, që brona ja Po, afro. Që tunel me i po im pasali, po me dal. Dol, dhe kur Do. po të nalke. Ha. Shko ka durë ta ka, ta ka shliru Lubomiri me... Albini shtash të ka shliru Alumini, se s'po di. Jo, po Lubomiri me datën razë, Ah, darta daraz me datën Lubic. a po shkojmë edhe te Villa Radojčićit ajo? Është e jonja që tash, po veç kam i kam i të emër që është. A po shkojmë? Shkojmë veç a veç ku ka udhën. Mos më thuj, a po shkojmë, po shkojmë, ku e din udhën më shku shka, mu më ki mas. Mirë ato A po rritë, shkon, a po shkon, unë koma, po dal me hinë në aton, unë notën e di ma mirë se ti. Hina? Po vallo, e në aton edhe nuk na seç. Po këri? E, Po, pra. Që u i moni? Kamera, po. Një, atë, këqyr. Mole fusha në Taraont. Po, pra. Që që e vila, që. Qëto? Qëto për të kam hinë? Kjo. Që këne për të kam hinë? Basalil? Po. A është që kjo i moni, që i thonë? Që kjo imuni pak pa njena e kena villën e Radojčićit. A kena me vizitu ato Po, po? mërë që tash. Po, a? Po, mërë kena me vizitu që tash. Sa është i rëndësishëm për Republikën e Kosovës, Ujmoni? Po jo gjithë Kosova e din që pa këto 70% e burimet tujt janë për qëti veni. Po. Po, fatkeqësia është që nuk, një herë për herë nuk mujti me bo amanetin, me qu në ven PDK-ja me Hashimin dhe LDK-ja me Lubomirin e Isën, nuk mujten me qu në ven amanetin në Qa pes pëlqen për guj. Hajde folmi pak për Ujmonin, mos lej ata mos lujmë. Jo, po, unë s'muj se janë djem të mirë që kanë bërë shumë, do me thonë politikanë të mirë që kanë bërë shumë për Kosovën. Po, a? Po, s'ka me ta që kanë bërë për Kosovën, s'ka. Po edhe Edhe kenë vallaj, Edhe Hashimi, po, edhe Hashim jo, Thaçi. kenë të na shliru. Ja, veç edhe Hashim Thaçi pa cill me anije këtu, atë kujtohet Po, diku. vallaj, sa ka mujtë, sa hajde me anije të atë që që të theke... Ku po di që është anija e Radojčićit? E ke po aty me ato shkronjat e Qerilicë. Po edhe Hashim Thaçi ka Në shliru pikat 1 dhe 31 në kufirin e Jarinjës. Ja, i ka shliru krejt. Edhe unë, mas e kum njek unë dej në nish, tani aju ka nërë i ka pa shliru. A po shkojmë te villa? Po shkojmë vallaj Hajde që bash. tash. Hes, priti për pora. Hajde të vallaj. Edhe, po. Hajde. Tash të vetë edhe për Radojčićin halo. Qa ki më vetë? A e kanë këta të vetëvendosjes dosta ju? Drejt kallzo. Kur? Kon? Radojčićin. Po, që është e kanë dërë, se mos mi pos dërë, ata nuk e këshin njek molet. E mi që ndërsi. A është e vërtet se Fatmir Sheulli kur ka qenë në emision të unë ka thonë që i vetmi politikan që s'është takuar asnjëherë është Albin Kurti. Sa është e Nuk e vërtet? di unë se ati si besoj e edhe rren, po e vërteta është deri sot asnjë argument nuk ka Ë? që Albin Kurti ka pas miqësia se rani me ta. Po, a? Jo, pikërisht. Pa. Po shkojmë te, te villa. Te villa Radojčićit. A po lumë bilard, se unë që di, kish edhe bilard aty. Du me hi mrena me lu bilard. Nuk shkoj pa lu bilard kur. Pse veç mi kallzu që është e jonja? Veç me kallzu që, jo që e jonja, po mi kallzu që Radojčićit edhe Vučićit që këtu ka shtet. Këtu ka ligje. A vini fare ere po vje, po vje era shtet, a? Po që që më ndërra. Edhe pse vjeshta më era, era po vjen, a? Pa i... Ti pi thu se ja shtet, shtet, jo të zhon. Ndërra, për për E, a është e vërtet që qëtu, qëtu jenë konë me flamura, nëse s'ka bëj edhe qëtu jenë konë të me thonë me flamura sërve. Po tani i ke pa. Apo janë konë gjëra sta?